por, sigurisht që ka një por shumë të madh këtu, nisur nga analiza e gjithë fashave të konsumatorve, kemi mbi 90% konsumator familjar, të cilët konsumojnë rregullisht më pak se 800 kilowatt orë, dhe kemi një numër konsumatorësh rreth 6 apo 7% të totalit që konsumojnë më shumë se 800 kilowatt, dhe aty bëhet fjalë për konsumator familjar me vila, me pishina, me obore të gjëra, me ndriçim dekorativ e kështu me radhë, për të cilët mendojmë se ka arritur koha që nuk mund të paguajmë më buxheti i shtetit dhe nuk mund të paguajmë më taksa pagusit e zakonshëm. Prandaj çdo kilovat mbi 800 do të paguhet me çmimin e tregut. Dhe me këtë ne synojmë edhe të krijojmë një presion për të ulur konsumin e tepërt të energjisë elektrike në kushte krize. Sikundër e kemi përsëritur disa herë dhe ministria ka përsëritur për shkak të detyrës në mënyrë të vazhdueshme, jetojmë në një kohë kur vendet edhe më të pasurat po marrin masa drastike të paimagjinueshme, deri përpara kësaj krize, që lidhen me shtrëngime dhe me penalitete deri edhe surreale. Nëse do të ishim 6 muaj përpara. Sot lexova që Zvicra ka vendosur penalitetin e 3 viteve burg për ata që ngrohin më shumë se 19 gradë shtëpinë e tyre.